Në kohën kur po paralajmërohen masat të reja ndaj Kosovës, ato që u morën një vit më parë nga Bashkimi Evropian, vetë se e kanë dëmtuar ekonominë e vendit. Dëmet kapin vlerën e qindra miliona eurove, e bizneset janë ato që u dëmtuan më së shumti. Vlera këtyre projekte shkon deri 300 milion. Por më shumë këto kanë qenë të gjitha projekte të cilat kanë qenë të parapara për investime kapitale që kanë pas më shku drejt për drejt në të mirë qytetarëve dhe për ngritjen e një mirëqenie më të mirë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Mirë po nga Alianca Kosovare e Bizneseve thonë se vlera dëmeve financiare mund të shkojë deri në 600 milion euro. Përjashtimi i Kosovës nga fondet të ndryshme të Bashkimit Evropian mund të shkon humbje rreth 600 milion euro. Por nëse ne do të sankcionojmë më tutje, Kosova rrezikon të përjashtohet nga të gjitha mekanizmat e mbështetjes financiare. Sipas njozve të fushës, projektet të cilat kanë qenë të planifikuara me këto funde do të kontribuoni në rregullimin e infrastrukturës, trajtimin e ujrave të zeza e në reformat në administratë. Sigurisht janë masat të cilat kanë ndikuar në aspektin ekonomik, në projekte ndryshme, në infrastrukturë ligjore, në gjitha aspektet. Sigurisht kështu kësaj që ato projekte nëse ishin kryu deri tash, edhe infrastruktura ligjore, edhe projekte të mëdhaja si që janë kiku, projekte me infrastrukturë dhe ishin kryu. Përveç dëmeve financiare, vlerësohet se edhe imazhi i Kosovës para investitorve të huaj është dëmtuar. Masat kufizuese financiare ndaj Kosovës ishin vendosur nga Bashkimi Evropian një vit më parë. Kjo për shkak të situatës së tensionuar në katër komunat në veri të Kosovës. Megjithëse situata është kthyer në normalitet, masat vazhdojnë të mbeten në fuqi. Nga Bashkimi Evropian gjatë qershorit të këtij viti patën thënë se nuk kishte pajtim të plot të shteteve anëtare për heqjen e masave. Ndonse kanë paralajmëruar se si kompromis, të njëjta do të hiqen gradualisht.